U mbajt ceremoni me rastin e pensionimit të punëtorëve të qendrës së mjekësisë familjare në Gjakop. Me këtë rast, stafi i kësaj qendre dha mirënjohje dhe dhurata për Fatmir Esadën, Masar Hoxhën dhe Martin Qetën, punëtor tashmë të pensionuar. Ka që një fërni lojkë mërësie, që keni pas në mesin tonë, si punëtor, ka moqën të qendrës kërësot e si familjare. Ne e rintim personal, si kërëtare sindikatës, si sindikalistat të vëqëm që keni qenë, ne e me dhe kërësis, dhe ne e me stafi me në gjithë që këmë e vështë, ju e të zërinë të këndshëm dhe fatë edhe jetë klimëtori në talmen. Në fjallën e saj, Violeta Zërdza tha që drejtoreshe këti institucioni, tha se gjatë këtyre viteve në detyr, ka pasur fatin të përcjell shumë pensionist, por edhe të pranoj punëtor të rinj, me shpesën që ata të ndjekin rrugën e tyre. Këto ditë më kërë një historik i shëndetësis, përmënoj të Gjakovës, edhe kompani farshërbime ambulantor, kër ka fillu, thët, ka fillu me 2000 kruz, në vitin 1946, ndërsa faktikisht 4 vjetë mas atyre jo e kini gëzu fatin me qenë punëtor të asaj plejade. Kështu që, ndërsa ne, si gjenerat e re, ju falenderojm juve, mas pare që kini qenë si u dhërëfys, faktikisht, për detyrat ose përgjësit e slet i përkasin institucioneve shëndetësore. Ndërkaq punëtorët e dalë në pension u shprehën falënderues për këtë organizim për nderë të tyre dhe thanë se puna gjatë këtyre viteve në qendrën e mjekësisë familjare në Gjakov ka qenë një kënaqësi. Menaxhimin e drejtoresë e falënderoj shumë që po na përcjell pension. Puna e saj dhe ne që kemi dhënë kontributin është kënë një kënaqësi e madhe dhe në ditët e sotit. Prandaj unë kisha me përshëndet dhe mi urua dhe Fatmirës, edhe Masar Hoxhë, pensionim, sa ma të mirë me shëndet dhe gjithë Fatmira. Qenë ka me të vërtet moment emocional, me emocionit përzira. Faleminderit për pjesëmarrje, shumë faleminderit gjithçka, gjithë fjalë për më duket ma tepër e tepër. Kemi bisedu, jemi kënaq, kemi punu, veçanërisht i përshëndes shoqët e mia, ma të vjeta që pas kënë ardhë. Faleminderit. I përshëndes krejt stafin i qendrës mjekësore, kryesore në përgjësi, me drejtura, me shefa, me krejt. Njëherë të përshëndes edhe stafin i Cermionit, në krye me doktor Selim Mjetin, edhe autoparkin edhe kolegët e mi, në krye me bashkim me Agjerin Martin Cenën. E kolegët që morën pjesë në këtë ceremoni, u shprehën falënderues ndaj punëtorëve që dolën në pension sot, duke thënë se prej tyre ata mësuan etikën e moralit shëndetësor, si dhe morën këshilla prej tyre se si të punojnë në heshtje.